Bjorner Gjermani ju prezanton. Keni shumë thika të vjetra dhe të ndryshkura që nuk presin? Ato nuk kanë vend në kuzhinën tuaj. Hidhni në kosh të plehrave. Bjorner Messer seti i ri përmban 6 thika të cilësisë së lartë. Një thikë shumë funksionale për prodhime të buta dhe të forta, satër, thikë e madhe për mish, thikë për prerje të holla, thikë universale si dhe thikë për të qëruar fruta dhe prerë perime. Me Bjorner Messer set do të prisni copa të holla me madhësi të njëjtë mishi dhe kaçkavall për zbukurime të ndryshme, dinjitoze për restorante të njohura. Thika shumë funksionale e Bjornerit pret gjithashtu në mënyrë të lehtë dhe ushqim të ngrirë, prodhime të forta si dhe mund të prisni edhe bukë si dhe domat. Me satërin, i njohur nga kuzhina aziatike, lehtë do të prisni perime në madhësi dhe sasi të ndryshme. Thika e madhe për mish është kaq e mprehtë sa që dhe qengji për disa sekonda prihet në copa të vogla. Me thikën elastike për filetim, pa problem do t'i presni mishrat përpara gatimit. Dhe me thikën e përditshme të Bjornerit, shpejt dhe lehtë do të prisni sallame, perime dhe mish në kuzhinën tuaj. Dhe tani vini re. Ua prezantojmë thikën për qërim, pastrim që është e domosdoshme në çdo kuzhinë moderne dhe është një lehtësues për çdo amvise. Ky është Bjorner Messer Set. Për ata që do të telefonojnë në 10 minutat në vijim, personalisht prej meje do fitojnë dhuratë mbajtës magnetik për në mur nga Bjorner. Ai montohet lehtë në mur dhe thikat tuaja do të jenë më të kapshme, gati për përdorim. Çfarë prisni? Telefononi tani. Blijeni Bjorner Messer Set tuajin për 46 euro. Nëse telefononi në 10 minutat në vijim, do fitoni dhuratë prej nesh. Ta prezantoj limën për thika nga Bjorner. Sekreti është në bazën prej vakumi me cilën ngjiten mirë në pjesën e lëmuar. Tani do t'ju demonstroj. Mund ta vendosësh tek aspiratori, tek dera e dollapit, si dhe në ngrirje në frigorifer. Është kompakte dhe nuk zë vend. Telefononi dhe porositeni tani kompletin tuaj të thikave Bjorner Messer Set me cilësi të njohur dhe dy dhurata, mbajtës magnetik për në mur dhe limë universale nga Bjorner për vetëm 46 euro. Mos pritni, telefononi menjëherë.